E tani është koha për një material dhe të ftuar shumë interesant. Elite Show sot ka marrë dikën nga rruga dhe ka vendosur ta transformoj atë. Le ta ndjekim insertin se për kë bëhet fjalë. Jau, përshëndetje njerëz, sot me ju unë jam Keq Montana, kena me bo një storje të vogël, duhet me gjetë një njeri pak ma thjesht, ma të veçantë, edhe esenca çka është, me bo zvest. Pablo, Pablo, ajo pe do një sikur pa Pak kena i me kamera, mos u shqetëso. Pablo, ajo pe do një sikur Pablo. Kmisha, kmisha, o e bardh, yo. Thu se nuse jam ty marr. Qa bone njeri? Po, jena të e bo një storje të vogël. Jo qa bani? Po pret një, a? Me knu, a dini? Hajt njerë. 500-shën? Na të bojna zvezd. Të bojna zvezd. A? Ja, shqip, qa se është Allah. Jo pe do një sikur Pablo, Pablo, Pablo. Pi qëtujt të marim lokacionin e parë që mu nis me kërkimin e personit dorë. Hell, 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 direkt pi nën tokës. Fell, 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 ladies love ledri. L, L, L. Vishte me shef qëtë mikrofon qështu. Vllazën, a? Qi, qi? Qyra vishin qëta dy? A? Musu emociona më re? Hajde shkojmë njerë t'i visim. I panovka në nëgjeti. Din me knu? Sa në gjojnë kejta? Ani, apo na gjen ai shok tonin që din me knu? Po mëre. Ku është ai? Bravo, nish me se ma vllau. Hajde, s'ka lidhje, se na veç kallzona ku është ai djali të gjena po dona me vet diçka. Që që atje ki, që shkon të atje, po është, që jana bishe të. A ka zonin pushk? Lumi pi, je shumë i smut, më vyn terapi. Rimat kejt me raki. Se Që, a gjeta dostin tem. Senet këqija as një herë s'bi, qata as një herë s'bi. I shty me kojt si t'kepa. Klika! Jo, s'ka ma. Që? Rre mëre? Rre se po dojna me bu një fore shumë të fort. Cili din me knu për juve mas miri qëtu? Ha? Borhan Vlashko. Okej. Po pa e se do ta kallzoj një fore shumë fort. Çe mos e xhiron një, hajde mos e xhiron. Hajde, shkoj. Veç çfarë është më i gjatë, se ata tjerët ikën, pas kanë fobi për kamerës, do të thonë vina edhe një herë, më shumë më ja pi mendjen. Ua. Hallës. Përshëndetje Hallës. A muj me ta bo një pyetje? Jo. Jo. A muj me ta bo një pyetje? Jo. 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 I'm sorry, Hallës. Hey, kishim shku e marrë dika me vallëzu. Hajde dalim si. Shkojna të gjena zvezdën. Shkojna dhe shtatë dhe qunat. Ku jeni edhe njerëz? Hajni lodh, qysh jeni? Hajni mirë? Që keni emnat? Shlirem. Te? Gjon. Gjon. Jeni dalë pak për qef, a? Ja, Allah, jena dalë me një punë serioze. unë jemi Çfarë punë serioze? A ne apeleni pak punën, po merrem me një punë tjetër? Duja, kap ma dujen qa gjë. Aj, po... Aj, ej, a dini me knu, vashko? Jo, më çfarë? S'dini me knu, a? Hic ja u kap, a? Hic. Vallaj, po ti po shihesh pak, se mu doke pi lartit. Jo, po pona se na jemi. Djalë është, tre njerë ka mu bo zvezd. Na fale i shim, a? Ku jeni ve njerëz? Për një koni Pablo na? Na që ti me tula pak që mi me të bëjnë ma Jo, nuk dujna. Hajde më se bashkë. Ani mu jo. Po telefon. Ani këti më se ka fytyrën. As kina më zaka. Jo më fol, amo jo me fol. Ani, okej. Veç, e qa po bëni këto? E, a dini që sot është dita e vetës? E, a Po, një dalë që ta jena dalë. E, Kena dhe pushim shkollë. Edhe pushim shkolla, ku, ku këtu kënaq krejt. E, kështu, a dini me kënu njoni për juve? Unë ju. Ti, Ky e po, ka sa më të mirë. Kush? Kena djem. Kush? Keko. Sot njëna për që. Arita? Anika. Anika, a i ki zonin një mira? A Amerikës? Hajt njerë veç kënaj, diçka veç pak të këshirë, a më din me kënu. Mos vjen mare, se kur kënan zët me talë mare. Hajt, veç sot. Një gjysore. Po di. Si të me. Po në një anglisht. Hajt anglisht, edhe anglisht ban. Hajde krejt Një, dy, tre. Ooh baby I Jo unë s'kam faj Ooh baby larg Mos më mbaj Mos më mbaj Ooh baby I Jo unë s'kam faj Ooh baby larg Shumë të mira. Ja, zemrat. Shumë jeni të mira. Qa keni një? Amo, veç edhe pak, ve, veç edhe një notë, të këshit pas ma të nalt. Qa e për na duhet? Na vjen diçka ma gjallë, s'ke ajo. Tash po vazhdojnë edhe me thonë hala, mu ngjit në kërkim person duhur. Hey, këni si ka, më këni. Qa u vëni këto? Jeni të shit lula, torte kësi sana? O, sa mirë. A një po shet se me na me juve bashkë? Kush din me kënu? A. Cila din me kënu për juve? Tea? Okej. Erza po din mirë, valla. Erza, okej. Nëse Erza din me kënu, na kena mirë ndihmu me shit qëto diçka. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Masi ti po din me knu, po din me knu, po ne po na ly, po na vin me knu dikush apo din ase tallava valla. Zonë pushkë. Edhe A pi kapim se tavolina veç pja afrona nga çto edhe pyeni mora mi shit një 3-14 keksa. Pa gjithë, qa bone az? Që, që bone? Qysh jeni jeni mirë? Mirë, po ju, si Na dalë së qika mi një mu me shit keksa. Po. Sa bën një keks? Hajde, tash. E kina për emision të elitës, do me thonë për me një cevap me këta, Elite Show. Edhe do me thonë për me një cevap me qëta fëminjë do dalë me shit keksa, këta ditën me kënu për neve, na tash ne për me ditë me u shit Mirë, një keksa. shumë vazhdoni dhe së konë mirë me shku në qeveri jo. A s'na blini keks 10 cent, Qeveri, a? jo, vas. Jo, se. Të lutem. Pa një keks 10 cent, az. Hajde, Ma të butin merre. E si ti, jo, jo, të lutem. A, një azit. Që tash ta tjertë ma evropiana. Qysh jeni? Mirë, ju? A jeni mirë? Mirë, e ju? Qysh po kaloj që e mirë, vallai na dal çto që në fëmijë me një cevap me ta pak më shit do keksa. Po, a? Po edhe Për çka është? Dita e Evropës. Si ki fëmija? Ka 20 cent një keks, se kanë ma të butë diçka. Unë ti me s'kom për besë. Okej, faleminderit shumë. Si me pas ti ma u dokës tash? Qëta i ki 50 cent, qëta i ki 30 cent, qëta i ki 20 cent. A bën një 20? Po, që merre. Faleminderit shumë. Dhe më dhe shitëm një keks. Qa po në qika jeni mirë? Mirë, faleminderit, na fal se na Jeni për nguta, a? Po, po. Që e haqi qëtu? Që shini a jeni mirë a u lavë? Jo, bas, po. A s'do një keks, a? Ha, që, që kjo valla ka ja blen gjallit vet. Qa bone? ti, sa bune? Masi sot është dita e Evropës, tamam për fëmijë, apo ja blen djalit tan një keks, i na dal me u shit fëmijëve që atë? Jo. Ha? Qëto i ka 50, qëto 30, qëto 20 cent. E, se di qa hënë, qa do me hongër? Qa do me hongër? Lojë s'ka, s'dan. Hajde, cile A do me hongër keks? Ta marrim qëta, ta marrim qëta. Po duhet. A këta? A këta? Ka ka të kajtë se i ki qu shumë nalt. A këta të mi ullë shumë poshtë, po po, mi ullë shumë nalt. po, po. Di shka, unë e pio po, se që ne, tjetër. po. Okej, faleminderit shumë. Se që se gja, këto apo atje? Shumë faleminderit. Hajde. Po më losh, kështë? Që që ato merre, ma të mirën. Na tash 50 cent i ki. Hajde të gjena do qika simpatike që au shesim një keks edhe shku vlla, se na tash ti këtu me shit keksa si na dal. Hajde keksa 50 cent. A do më një keks? Vish dush me ble? Qika, ju kina bo pare sa mi pashit këtë keksat. Qyre? Faleminderit shumë ko fal Erzës. Qa ki një Erza? Faleminderit shumë që i knove. E, ja, që po bojnë tash? Po shkojnë atë e zvezda, të semafora që ke atë të mujshme ja kthy mendjen. Se e kina një farloj dost të japin pare si shpesh. Fryn, po fryn, po fryn. Ma merr mendja se do më bo zvezd. Vazhdojmë. Shihem të semaforat. S'ka kanë aty. Na nditi erën duke dika. Qyre ata, qyre ata. E gjetëm. Sa është ma ka dale. Mikrofonin ma poshtë në pozit duhur. Qëv! Ja, zemra, t'jeni ma të mëdhejt, që e jaroni jam. Sa është mos ka vë mik? Ka me emrin mas parti? Ula Burhan. Burhan. Kush e? Berisha. Burhan Berisha. Sta është do më Berisha thonë... Kuqe. Berisha i Kuqe. Ga, jena të këshirë me bo një stash listore pjesë të emisionit tonë. E, po na vynë shtu si ti një gjallë. Ti je perfekt. Vish, a din me knu? Po, mëre. Din me knu. Okej. Hajde për përvojë njërë mas parti a din me knu, tani mandejna të kallzoj që kena me bo edhe i... Ma merr mendja që ki marrë me neve. Që që me knua? Po, kna çaj e pushk. Ka marrë me zotë vogël se me zotë Një me zot vogël e një me zot madh. Ja, ja, ja. Po vallojnë. Ua e di sa shumë të dua, a e din, a e din. Pa ty jetë ja nuk e dua, a e din, a e din. Ua e din sa shumë të dua, ua e din, a e din. Hajde edhe një tjetër, je shumë i madh. Hajde edhe një tjetër, ç'ky është ai? Wali për Prishtina li Rama lama La u zonte me vullnet O pak talava Prishtinës Burhani hajde O dashami bëqeve Marrim. A, edhe qëto merë ne Jo, ç'ta pja marrim? Ç'ta pja marrim? Edhe qëto, a jeni me qikon Ç'ta pja marrim? Me ja bo zvezd. Hajde tash pi provojnë na domethënë edhe një herë për rap, apo din se shumë po dojnë me knu rap, po dojnë me bo rapera. Ditë po dojnë ja? Po do duhet me bashkë dush Bashkën jo? Po, po, Nesja, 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 nesja tani unë e kam gjë, hajde. Hajde. Una, kmisha, kmisha, o e bardh, jo. Thuse nuse jam ty marr, jo Single ama kur nuk jem vet. Vish me klige mi rec i bistek, jo. Plako, plako, që ty te kufini ty i prit për pako. Plako, plako, i fort dhe i shtrem, lambo, lambo. Kolumbiana, kono, kolumbiana, festo sonte mos tanim për manjana. Kolumbiana, kolumbiana, knaqi sonte mos tanim për manjana. Hajde tjetrin. Hajde. Sa e bëri? Po jo, ne aty sa se knu. S'ba më më do me lidhëri me shpejt, pa pa pa. Korona o bo. Hajde losh. Shkojmë. Storia vazhdon. Hanon. Ora nona, di që kemi bu zvezd? Nashta. Tash vazhdojmë këta dale. Sa është momentin, do më thonë, po shkojna uh, të Minimaxin Dragodan, më shumë i ble tesha për më bërë hanën. Ka dhimshme të letë. Të letë në dhimshëm. Po. Mhm, tash do të... Tash nuk jam më i lumtur, jam i humbur për gjithçka. Më ke lanë si jetim moj, dashuri më i më nuk ka. Ti veç një e din, ti veç një e din, ti veç një e din. E shumë gjëra s'po i din, shumë gjëra s'po i din, shumë gjëra s'po i din. Do të mbetesh në zemër për gjithmonë në shpirtin tim. Ti mendon se jam da, kujtimi po mrin, kujtimi po mrin. Do të mbetesh në zemër time për gjithmonë në shpirtin tim. A në kongën duro zemër, ti duro. Hej, a ki qef shumë shumë me knu, a? Po kam qef, se jo? E, pse ti tash s'ki bo diçka me knu, a? Burhan, tash edhe pak vazhdojna pra me se gati më rrejtëm Minimax, me të bo zotni, mandejna kena me shku në dikujn tjetër. Kamera vazhdon. Pantolla o diçka po kqyrim tash. A për të pëlqen edhe që ke ngjyrë, të, të përshtatim shumë bukur. Ki besim ne. Hajde njerëz të? O, hajde se na plase. Hajde njerëz dil që të vetë shojmë. Wow, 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 çfarë djaloshi kena bo, a. Veç edhe, edhe... A, që ki Burhani, una? Pas pak minutash, do më thonë, kena me vazhdu me qeth Burhanin, me bo djalosh. Qysh po ndihesh tash? Mirë. Ma let, a? Ma let. Do më thonë, e përfundu me Burhanin, tash po shkojmë në spektaklin Elite Show. Pra! E ftojmë në studion tonë, Burhanin, dhe të shohim se si është transformuar nga stafi jonë. Hajde Burhan. O ja dhe lita shu ja la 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 lo vo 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 La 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 O tash elita shu vo hajde O beknoj me vullnet Tjera! O tash elita shu Burhani Alla donë me djeg O ja kam dhënë fjalën elitës O ja kam dhënë qatë besë. O deli tash o burhani tash për s'pari herë. Goli shok aman aman E shok more vllazni aman aman More vllazni O këshur sami elita burhanin O pejnul karshi aman aman O pejnul karshi aman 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 O tash elitën hajde Be knoj me vullnet O princezën e Kosovës tash O tallava me qev E shoko pijet kafja E du me knu elita shumë O let kollet ma holla E let kollet ma holla Edhe ka dale dale E sonte me vullnete E tash po knon burhani elito Ali hova hova E jani hova hova O për s'parihe Lava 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 Burhan, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit që erdhe në Elite Show. Faleminderit mas pari që ma keni bo ftesën. Qysh u ndive kur t'u afru kamera? S'pari hera? Po. S'pari hera jom ni keq, po tani kur u kthy apet për s'dyti, tani jom ni mirë. Unë kanë tregu çka kam me bo, ku kana me shku, tani si kom refuzu asonë që thash, hajte provoj edhe qëtë. Ke tu dash me na refuzu? Kom desh me refuzu se s'më ka kallëzu s'pari herë, kom me më qenë veç gazetare, veç më mirë më marrë në pyetje për a pe din qysh. E tani jom, jom largu në fillim, po tani zyti kur erdha apet, thash, hajde mos e kthej apet bile, le të bëj. A të ka pëlqy ndryshimi që kam bo me ty, a je ndo i knaqën? Po, po, mira, nuk o keq, faleminderit edhe për juve, edhe për aty djemve që unë mirë me mu. Ke qenë edhe Endritin. Po, edhe Endritin. E frizura e re, qysh po doket? Mira, mira, nuk o keq. A s'të pëlqejke në fillim, a? Fillim jo, po tani kur dola. A të ngutshin ata tjerët kur të panë që ki ndryshu? Po, më ngutshin pak. Burhan, si është një ditë e jotja? Një ditë e jemja, kur të jam ma i guximshëm, kur të bëj vetëm një kongë. Çka bën? Një kongë. Një kongë. E ditën si e kalon, kur çohesh në mëngjes, çka bën? Ditën me mëngjes, kur kalon unë, me mëngjes çona mas pari, i laj sytë. Këmbët. S'kena, s'kena nevoj për detaje. Kur çohesh, çka bën, cilat aktivitete janë tuat, ku del, çfarë po. pune bën? Punë ma herët, kum punu në semafora, po tashti mo edhe punoj ka herë, edhe s'punoj. Kur kam kohë, dal punoj, kur s'kam kohë, rri në shpi, dal me shoqni, qështët, me babën rri, me mamin, po ka herë babi del punon, mami del punon, Çka punojnë prind? Prind, mami punon pastron banesa, babi kurse mirret edhe me muzikë, qështu ka pak, shkon nëpër dasma, punon punë private, kur s'ka rrin, Qështët? Prej nga e keni prejardhjen? Prej cilit vend ki ardhë në Prishtinë? Jo, na ma herët kena nejtë në Prishtinë te Xhamia e Llapit, ma herët, para luftës, po tash mas luftës, pi 2000-ës, knena jena ardhë më doket në Fushë Kosovë, që unë edhe pa shumë se di që unë jam i ri pak, Po. e babi këto sene dhe ma mirë se unë. U dasht me thirrë dhe babin në studio, që detaj që na ka ikë. A shkon shkollë? Shkollë e kom ndërpre ma moti. Pse? Pse s'më shkojke në shkollë dhe tani bëjsha veç probleme. Çfarë probleme? U rrejsha me njerëz, s'më lejshin rahat a pe din, nuk më gutshin me fjalë tani me njerëz. Tani ti problemagji, ti po, pak, ata pak. Ata pak, unë pak, unë bëj këtë marrë. Do më thonë, ku je kështu i rrezikshëm mu kap? Jo, be çfarë ti, s'kam qenë me bo probleme, veç kur ma të pranë dikush shumë se, jo. E Burhan, pse s'po më këqyr në sy kur po më përgjigjesh? Se po këqyra nej. A ki mirë që është. Mirë. A ki pas vështërsi në jetë? Cilat i cilëson si vështërsitë e tua të jetës? S'po di. Ti e the që ka njëherë punon edhe te semaforat aty po, ku edhe të kanë taku. Qysh sillen njerëzit me ty? Mirë sillen, nuk sillen keq, po do të se sillen keq, edhe unë sillna keq me ta. Edhe të, ata keq ti keq. Edhe unë ata keq, unë keq. Ata mirë, unë, unë e kam një të mirë, ata sillen një herë mirë me mu, unë nuk më sillë me ta 100 herë mirë. E kur të thonë s'du me la gjamin a diçka? S'do, s'do, në ditën e mirë. A nuk i rrin aty mi kërsi, tak, tak, Jo, tak. më nësë jam që ata mi kërsi, to lem, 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 të në gjamin. A ke pas ftyra publike që të kanë kalu ka semaforat? Po, ka pas ftyra publike. Kush? Si ma shumë të Gjiko, i du shumë Gjikon. Ka shumë, shumë ftyra publike. Tjetër? Tjetër, Ledri Vulaj, Meda, Marra Mameti, Mandi Nishtuller, Nim Ibrahimi, qëta kejt. Tregom drejtën, ka sa pare ti lojnë qëta ftyrat publike. Si u marrë pare e s'rrej. Si u merë ftyrave publike, po ti bashkë që aty në merë, ju lejnë njerëzit e varfër. Jo, nuk më marrë aty më vesh pare se më vjen pa lidhje. Pse? E ata s'po t'japin ty, a? Jo, që unë më që dy muaj e diçka nuk më dole edhe në sa më fare. Po. Që dy muaj e diçka, nështë s'ku më dalë më heq. Tash ke mu boj famshëm, nështë shkon me knu tash në përdorsma. Çfarë raporte ki me familjet? Raportin me familjen e kam mirë, se kam kur keq. Edhe më ngojnë, edhe i ngoj. A ki najherë naj konflikt me mamin, babin, naj sen që ata dojnë ti me bo e ti s'pajtohesh? Po senet e keqe, babi s'ka qef mi bo, më tha qitë senve se ba, se baj. Nuk e bën, e ngën ti me të parën. Normal, e ngoj. A je i sigurt se ftyrën nuk e ki për me ngu me të parën. Pa e gabu një herë, e tani dytën me mos me bo, nuk ka shansë. Që dhe tash të nashta njerë se ngoj, Po po tani e qes gishtin me menu, pse nuk e ngoj babin, kur se ngoj babin, kam ku me ngu. Po. Tani kthena pet e babi, kërkoj fali, i tham, pse s'po më lenë me bo qitë sen? Tani i tha, s'po du me t'lonë që s'është i mirë, anë e hnena, e thash, okej, bab, se baj edhe nuk e baj. Që kur të ngri krytë të dhone, kur du me bo një sen, nashta se veti as momin, as babin, edhe e baj. Po do me thonë e bën. E baj, amo ka herë edhe nuk e baj. Ka një herë. Sa anëtarë të familjes jeni? Sa vllazën e motra e ki? Jena dy vëllezër edhe dy motra, edhe babin mamin. A punojnë ata tjerë diçka? Jo, vëllavi është i vogël, i ka 6 vjet. Motra i ka 13 vjet, rri me punë të shtëpisë, edhe motra tjetër që i ka 10 vjet, në shkon në shkollë, është tretë në klasë, i shkon në shkolla mirë, edhe mu më ka shku shkolla mirë, po do të me nalë. Sa vjeçar je, Burhan? 16 vjeçar. Pse s'po tenton prapë më kthy në shkollë? Jo, be, s'po më pëlqen diçka, pse, jo, normal, shkolla të vynë, pa, pa shkollë s'ki as punë, as sen. Po për veti jone, s'jam i aftë për shkollë. Pse? Pse? Çfarë aftësie duhet me pas për me kry shkollën? Pse, çka kanë fëmijët tjerë ma shumë se te? Kurgjo? Jo, kurgjo s'kanë, pe di, e vërtet është, amo mu për veti, s'po di, s'po di, është që të thamë. A ndihesh i paragjykum prej fëmijëve tjerë, kur jem në të njëjtin ambient edhe me moshatarë tjerë tu? Nëse ma prishin ata, ja prishi edhe unë, po jo, shumica edhe më dojnë edhe i du. Në atë pjesën ku punoni, te semaforat, a ki edhe shokë tjerë që punojnë? Po, mëre kam djem t'axhës, këtë familje jena, këtë djem t'axhës jena. Krejt një familje jeni që e zonë? Po, këtë si fam, këtë familje jena. Krejt jeni diçka mes veti? Sa janë në total? Që ta është i pa mu, janë nëndë. Jo, pa ty, do me thonë ti ki vendosë mo, po, Nësë me dalë, A të ka ndodhë najherë dikush shumë keq mu sjell me ty te semaforat? Edhe cili ka qenë reagimi yt? është një, një farë ngjarje, u afrova njonit me la xhamin, ma ban një largaj edhe më rënaj me fjalë, a unë ula kryt poshtë, në fillim, unë vek edhe keq, ula kryt poshtë, edhe u nisa. Ajo lo të shohet, u bo si sen edhe Po mu s'ma nika, veden, u kthy, u shkua pet u kthy, edhe ka ma ban, pse ti mu s'po më fol kur po të fol unë kur po çoj, pse ti mu s'po ma kthen shamin, edhe pse mu të kthen shamin ty, kështu ti të ka kështë vëlla më para me thonë me ju majmun. Ti ka kështë ti majmun, vëlla, me ty s'kam nevojë më mirë. Edhe u shku tani apet o, ma kërku falje, ma bo më fal, më fal që të këmë thonë gjithçka, po unë jam fajtor, jam unë, të më ka marrë në kerr, më ka shti në kerr, kena pi kafe, bëj shumë laf, më ka dhonë pare, e të shtët. Ka njerëz që sillen shumë keq, po ka dhe njerëz që na dojnë shumë, shumë na dojnë. Po. Të si mas pari është një farë Astrit Krasniqi, e më ka nimu shumë, e falenderaj shumë, shumë e falenderaj e du si vlla. Qa të ka bu ai, qa ka bu ai për ty? Ai për mu serë më ka pa, serë më ka pa gjithë, mi ka dhonë ka 100 euro, 150 euro. Gjithë, gjithë, gjithë. E falenderaj shumë, e falenderaj. Astrit Krasniqi? Po. A e din çka bën ai, a çfarë profesioni ka? Më duket i ka aparatat e vet të Një ka xhamia Llapi ka plepat, po. që është e ndërtesa e madhe, më duket është e tina, ka kafe të vogla, rren, shumë njeri i mirë është, e du shumë. A, Burhan, është gjithmonë një mister te njerëz që punojnë në rrugë. Shumica njerëzve thonë që është dikush që i mbikëqyr jo, ata tu punu. A është e vërtet, se ti jo. mundesh me na zbulu neve ma s'miri? Jo, rren është, s'na, s'na udhëzon kërkush me punu, po na vetë dolëm, që rren është që kum ni dhe unë e kam qitë nëpër televiziona, kështë, kena shefa, kena bosa, amo jo rren është, valla rren është. Do me thonë, ju secili prej juve funksiononi me vullnet lirë. Kur kum punu që aty, unë këtë pare në shpi kum qu. As një pare kërkon në më dhëmë që një pare më paret në pisak për veti. Që pa familje tem as buk nuk ka. Valla, amo rrena që po thojnë, i më përqysh dikush, ka, ka të bosa, i shtin me zarë me punu, a sen e dhem, po jo rren është. Sa pare i fiton gjatë ditës? Gjatë ditës, Kum punu që ma jo, i bëjsha 15, do me i 13, së se neve. E, sa fiton në përgjithësi krejt familja, a keni pare mjaftueshme që me jetu ose me pas Mira, mira, alhamdulillah, kemi, edhe mes me pas, du të me thonë kemi gjithë. Dhe mirë, alhamdulillah, ka desh zoti, mirë është, s'është keq. Do me thonë nuk ankohesh kurrë? Jo, jo, pse mu anku? Çfarë ëndrre ki për jetën? Veç mu bo këngëtar. Këngëtar. Na e ndëgjum qysh këndojshe, a mundesh me na kënu tash pa asnjë lloj instrumentali, diçka... Po, s'ka problem. Tallava kënojmë për kënd dush çka dush, apo? Tallava kënoj për kënd dush, Po, di edhe këngë tjera, mo jo s'di edhe bë shumë se më shumë tallava, tallava nuk e kam për Masi shpirti ta don tallavan. Tallava, tallava. Tallava. Hajde kënona diçka pak. Po, more. Që këtë këngë po ta bëj ty, Elita. Ua e di sa shumë të dua, ua e di, në e di. Pa ty jetën nuk e dua, a e din, a e din. Ua e di sa shumë të dua, a e din, a e din. O pa ty jetën nuk e dua, a e din, a e din. Ti ma fale shpirtin, unë ta fala zemrën, do të dua jeta ime, deri sa të kem jetën time, o do të dua jeta ime, deri sa të kem jetën time. Unë përgëzoj shumë se përnime e kini zo shumë të bukur. Faleminderit. Edhe Elite Show ka vendosur me ta bo një dhuratë. Na kena me ta bo ty kongën tonde të parë. Faleminderit. Po, A është që kjo çka e ki deshte? Po, shumë. A s'po ndihesh i lumtur, a? Jo, jo, mirë është. Faleminderit. Po, e kam një propozim për ty që thasht. Të kisha lut, ju kisha lut edhe Keve televizionit, qa më shikon, edhe ata kushërit e mi tash që janë tu punu qatë ven, që menojnë që kemi shefa, mos menojnë se nuk është e vërtet. Që kjo nuk është e vërtet. Që dhe unë kur kum dëgju në fillim, shumë keq, s'kum dalë zis sa me punu, Ketë më bojshin, dil puna mere, dil puna, unë rresha veç si vetmu, së më dil kas jashtë, Kur e kum ni një farë gazete, s'di e keni pa? Po. Amo jo be, nuk a e vërtet be, valla. Le atë pjesën, tregom a u gëzove që po të bëhet kanga jote e Po, ma parë. qysh s'u gëzu, veç kam qef sa ma shpejt, se që të verë, bile se Kur në po don? sezonat e dasmës. Po që për tri java, kryet kanga për tri javë, më tregojnë ata që Jo, kanë me bo, se për nuk e di unë Jo, veç... more konga kryet për një javë. A kryet për një javë? Veç ki me i në studio me knu. Ve studio me knu dhe U dalë kry, në bo a një kallzëm që e lumturu, Burhan, Jo, se mirë është, mirë mu është. doka që të buna diçka keq. Jo, s'ke bo keq, ti ke bo mirë, më ke gëzu. Faleminderit Që për më te. rëndësi që të kena gëzu. Po, që ke. Ja, Burhan. Qka kina jo ndër tjetër, se unë e kishe ta ndihmova pak ta bona një farë hape te, S'po di qa më thonë fare more. për çka gëzohesh? Për çka gëzona, ma shumë gëzona që sa është që kam nusën tem të shtëpia, Oh, je i martun. po, që 3 vjet jam me to bashk, 3 vjet, prej sa vjet do me thonë prej 13 vjet, a? po. U konë edhe ja vogël ka pas 11 vjet, e kum pas shef gjithë, gjithë, gjithë me pas nga të vetit, ma ka mundësu Zoti tasht, edhe e kam në shtëpi. Ë, e ku e takove grun, bashkëshortën? Kum taku në Prishtinë, Qysh ndodhi? Tregoma momentin e parë kur e ki taku. e kum taku, e kum pa, fillim një herë, me njerë ditën e parë jo, po tani masanena, A jam delshin taku, takime? Po. Ku e qeshe? po, në kesh vene. Ku? Ku? Fajte, fajte. Mos u skuq, a keni bo sherë me njëherë në fillim a? Jo, po një herë. Po, me shere. një herë, pak. Jo, jo, kështu, jo, që po më na, po më kanë nxonë familja vet. Ha, a Po- trehem pak. Pak, po, veç nëse ja bëj halal tash mas ke kam të shtëpia. I falenderoj shumë edhe miqasin e mi. Vje rrit. Vje rritë, vjerën e. A po thojnë amore qikën shumë herët. Po, më kanë bo, po tash kanë më befasu edhe ata, ndoshta se kam me pas një jetë më të mirë. Pse unë jam i gëzu shumë edhe është i gëzu shumë edhe unë. Qëre djali është ardhë në spektakël, kanë me pa në televizor vjeria. A ki gjeloze grun, kur po del në punë. Jo, ka herë kam gjeloze, kur dal ma ban, ku po shkani? Thë, ja baj, që e bësh ti me djem të hoxhës, dhe një me dal me djem të hoxhës, ju ma ban po rren ki tjera, beden sa në ven, po në jo, s'kam më veç ato e duhen, zemrën tem është veç aja, Veç ajo. veç aja, s'kam tjetër veç. Bravo, bre, Burhan, që është duhet me konë një mashkull perfekt. A ki menu naj dit ë, në shpe që nashta ki vendos pak i ri me qeni martum? Jo, ku vendos, që i kam 16 vjetë, po tani kry më kthy, i kom thonë vetë vetës, po du me marrë dhe ku marrë. E që shkove te familja saj mi kallzu që du me u martu qikën. Jo, si më shku heq, E veç e ki, e veç e ki marrë? po dhe. E s'ja u ki kthy mu heq? Jo, po tani kena pajtu dhe me familjen e vetë, na kanë prit mirë, i kena prit mirë, kena pajtu tash, tash jena të dalë të urime ta. E qysh veç e takove që dit, e morre, e qove në shpe dhe mos ja ktheve hiq familjes. Qa the ke qika? Qika, s'ta ke sen, na jam mërzit ke pak për familjen e vetë, po tani Sa si ka ra mi taku ata? si ka radhe shumë, as një muj jo. A u të që me shku mi ju thonë që ja u kom marrë qikën? Jo, i kom lajmu në telefon, i kom lajmëru, ja kom bë mos u bani marak, është e unë, e? Është e Unë jam unë. Burhani. Atë njëshin ata ty. po, më normal që më kanë njoft, tani mirë është, tani na shku, kena pajtu me ta, na kanë prit mirë, i kom prit mirë dhe i përshëndes, i duhet tash edhe vjerin, edhe Që vjerin. që që zhvot fliran para kamerës vjerini thua. Hajtë mëre Burhan. Edhe unë i du shumë të vetë. Se martu me Jo. Nëse i dana, na ke vendos në një. Burhan, këto pyetje ti bëj une. E, po, nëse Mos. po dhone ka herë tu. A kur do mi bo fëmit? Ja, fëmijt një herë. Se diçka si shpejt rahatuni. P, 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 p. Sa fëmijë do mi bo? Una, sholla dhe në zotë, i kam qef. 10. Jo, shumë, është, qysh mi majt tani. Ka laja mi bo, po tani qysh mi majt. O, thuju bre që ka lajo mi bo, po vështirë mi majt. Se ka njëherë vallajn i takoj do që i kanë ka 10 fëmijë. Burhan. Jo, ka, ka që i kanë edhe 20, po. Ne e stujna si Takot po kanë. Se ta mira mi bo dhe fëmijë, për shembull, po tash du, du me pas, për shembull, ne ban 10 jam, i ban e ban veç një çikë, e çikë s'ka më nej gjithë me ty. A çika me shku te burri vet. Do me thonë qështu llogaritën. Dhe djem një qik, një qik, veç me rritë s'llogaritet mu, se s'ki me majt ti, e majnë ata. E majnë qetër kush, çika rritet për derë tuj. Ku, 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 ku. Burhan, qik jo me dhone. Vallaj në fund fundit çika i rrin prindve. Te nona, te baba, çika është ajo që ja limon kryt, a jeni smut, a jeni mirë, ça pjo mungon. Po, se është te baba, po, valla, jeni thatë, qysh je, Po, baba de. mirë, je smut, edhe çoj te mjeku, se valla s'të të gjona i njoh, s'kam me vetë as babën, as nonën. Tregom sa fmi don mi bo, se më tha diçka po. A, për fillim kam qef me bo një djalë, mas djalit kam qef me bo një çikë edhe mi dhonë fajran. Çka mi dhonë? Fajran mos me bo më fmi. Veç një çikë një djalë, E qysh e, e qun kur s'don me bo mo fmi? Faj, qysh edhe? Fajran. Fajran. Po. E, kisha do shumë me të falenderu që ke qenë në Elite Show. Faleminderit. E, edhe dëshiroj shumë sukses edhe inshallah ki me bu kongën e parë edhe me të parën me, z- me dhezë. Se është pak problem me të parën Jo, s'u me dhezë të direkt. parën, zdheqe me të parën, kërko që së by, s'un hyp, majt, majt, Po, si da. që është forja, po. Na, Dal ka dal. mundësin ta kena jop. Faleminderit Qysh shumë. ki me knu ti atë, ti e vendos, është puna jote, unë s'përzina, as stafi jonë s'përzihet, edhe dëshirojmë shumë suksese, edhe inshallah t'i qënë Zoti qaq fëmijë sa don ti, e me shumë shëndet, edhe e, që krejt dëshirat me të realizu edhe me pas një jetë sa ma të mirë për ty. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gjatë kësaj jave kemi kërkuar nga ju që të na dërgoni video të bebave tuaja duke u larë. Le t'i ndjekim materialin në vazhdim se si reagojnë ata në dush.